Veç më kanë tek me shku me ble diçka. Se çka po do me ble. Se nuk e di as vetë. Se që inshallah gjej diçka. Besoj që kam gjej diçka. U nisa me ble diçka krejt për veti. Edhe përfundova aty i ble qika diçka në qëtë butike. Unë për veti i bleta qëto bikine, më pëlqyn. Edhe brekt. Qëto ja kom ble Najës, me shorce. Kjo i bën edhe Najës dhe Rinës. Është edhe kjo me shorce, shumë e ka materialin e mirë, plus ken në zbritje. Edhe kjo ngjyra perfekt, shumë e mirë, shumë më pëlqen, një farë green edhe neon, shumë e bukur. A pi pëlqen? E çka bleta për veti? Sen. Qato bikine që duks, shumë ke interesant, qëre? Shumë më pëlqej diqysh kur e provova me pantolla diqysh, se di. Më pëlqej. Hajde që bleta pa lidhje. Më ka pëlqy që kjo. I love it. Këta mund është me vesh me gjithë shka, mund është me vesh me plazh, mund është me vesh me farmerka. It, love it. A pi pëlqen edhe juve, jo? Hajt, tregonëm. E mirë, e mirë. E mirë, hajt, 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 se e mirë. Për me ushtru qëto patika, këto janë edhe për volleyball, po unë për fitness edhe me vrapu. Ja bleta qikave do hand sanitizer për shkollë, zakonisht i blej. Qëto janë shumë të mira, qëto lip balm. Edhe na hupin, as një muj veç na zhduken, se ku i lojnë qikat, a i hupin në shkollë.